Autoriteti i mediave audiovizive vendos datën 30 shtator 2020 si afatin përfundimtar për digitalizimin e transmetimeve analoge, në qarqet Elbasan, Shkodër, Lezhë dhe Vlorë. Ama shpres se situata krijuar nga pandemia e COVID-19, ku numri të prekurve sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë rezulton të jetë në shifra të konsiderueshme, ka krijuar vështirësi në finalizimin e këtij procesi, ndaj dhe marrja masave për parandalimin e përhapjes së virusit vijon të mbetet prioritet. Antarët e bordit të AMAS në mbledhjen e tyre të ditës së sotme gjithashtu morën shqyrtim dhe informacion e mbledhura në teren nga të katërta qarqet e mësipërme. Nga të dhënat e mbledhura në teren, rezulton se disa aspekte kërkojnë ende kohë për finalizimin e procesit të digitalizimit, përmes të cilët të përfitojnë të gjithë ndjekësit e përmbajtjeve audiovizive. Nga monitorimet e kryera, rezulton se nuk ka përfunduar plotësisht infrastruktura e transmetimit. Janë instaluar pikat e transmetimit në bashkitë kryesore të këtyre qarqeve, por ndërkohë mbeten pa sinjal disa bashkitë të tjera. Një problematik që u përmend ishte se në të katërta këto qarqe, operatorët lokal nuk kanë mbështetur programin e tyre në rjetin e RTS-s apo në ndonjë rjet tjetër privat kombëtar numerik. Sa i takon procesit të pajisjes së qytetarëve me dekodera, ditën e fundit me adresë të AMAS, u paraqitën mjaft ankesa nga qytetarët, lidhur me grumbullime të konsiderueshme blerësisht, pranë zyrave postare ose pikave të ndryshme të shitjeve. Ndaj dhe një pjesë e tyre kanë kërkuar shtyrjen e fikjes së sinjalit analog, shprehet AMA. AMA në këtë vendimarrje mban në konsiderat dhe kohën e cila përkon me sezonin turistik, i cili është dëmtuar jo pak nga pandemia. Në përfundim, AMA duke konsideruar situatën e krijuar nga COVID-19, faktin që subjektet nuk kanë shtruar plotësisht infrastrukturën teknike, mos dëmtimin e sektorit të turizmit dhe me qëllim parandalimin e grumbullimeve të qytetarëve që stimulon përhapjen e virusit, ra dakord të shtyja afatin e mbylljes së transmetimeve analoge në qarqet Elbasan, Shkodër, Lezhë dhe Vlorë deri më datë 30 shtator 2020. Kjo periudhë tremujore do të monitorohet në vijimësi nga AMA për të mbërmbyllur deri më 30 shtator 2020 kalimin e transmetimeve nga analog në digital në qarqet Elbasan, Shkodër, Lezhë dhe Vlorë.